Të mersh me biznesin e ëmbël të mjaltit nuk është as pak e lehtë. Ky që shihni në ekran është Viktor Duraj nga fshati Peshan e Fierit, i cili prej 45 vitesh merret me mbashtrimin e bletëve. Bletari kujton se kujdesi për bletën nisi si një pasion, por që më vonë u kthye në një biznes fitimprurës me 300 zgjoje bletësh. Ai arrin të siguroj 20 kujtal mjalt të kullotave të ndryshme. Kësha qonë ka shepa si dinja kushtet, faktisht, i krejnë kushtet e durë bletës. Rinë sa ditë, iknin, unë prapë e pikësha pasion. Duke rritur pasion, në shonë që gjerat. Vitën e parë, dimërë me një bletë, vitën tjetër pas nej. Ajo erdi në barë, ndryshoj, u këtu e 100%, erdi shumë në barë, kur thonë. Edhe fillove ndave, be shtesa, gradualisht, pase u be parkumat. Bletritës i thotë se për çdo sezon ai po përballet me të njëjtin problem. Shitja e mjaltit industrial si mjalt natural nuk dëmton vetëm bletritësit, por edhe konsumatorin. Pavarësisht kësaj, autoriteti kombëtar i ushqimit vazhdon të rrit duar kryq para mashtruesve që shesin mjaltin që dëmton shëndetin ton. Për tregun të themi, do ishte mirë të kishte një laborator që të thirrë mjaltit, sepse me sa shikojmë tregun neve sot, se ne nuk na del koha që vemi në treg faktikisht. Shitet në drejtim të mjaltit abuzohet shumë mirë, sepse aty shesin mjalt që nuk e njeh fare bletën. Nuk ka dal fare nga bleta e mjaltit. Edhe çmimi është atë nuk e kanë problem sepse ai ka marrë me çmim shumë të ulët dhe shet është e kënaqur me sa është tregtari fakt. Viktori thotë se do ta zgjironte numrin e zgjojeve, por konkurenca e pandershme bën që bletarët si ai të fitojnë gjithnjë e më pak.